Sa ndikoi aktivizimin fushat i lëvizjes vetëvendose edhe i Albin Kurtit? Për herë të parë ata do të përfaqësohen edhe me një deputet në parlament. Po sigurisht nëse i marrim ti shohim numrat realisht bloku opozitar shqiptar vlen ka shënuar do thot rezultate jashtëzakonisht të mira, ndoshta edhe nuk kanë qenë të pritura nga vetë ato, për faktin se ndoshta është arritë tek ne për të krijuar një perceptim i tillë se e gjithë populli po vrapon pas interesave dhe pas partive në pushtet. Mirë po realisht, ndoshta ka krijuar edhe një sinergji bashkimi këtyre subjekteve politike që të arrije të thithin sa më shumë vota nga të papërcaktuarit ose të ato të cilët janë të orientuar nga opozita. Sinqerisht, unë mendoj që koalicioni Vlenë duhet të jetë i kënaqur me këto dikasteret të cilat i ka marrur. Mirë po, çuditërisht nga gjitha këto dikastere nuk i ka takuar asgjë, do të thotë, deputetit të vetëm apo asaj primës televizës vetëvendosje të cilën e potencuat se ja ka dhënë efekt. Si duket që ka dhënë efekt, mirë, sepse kemi në disa pjesë ku banojnë kryesisht shqiptarë, ka dhënë efekt bukur mirë, sepse kemi një rritje jashtëzakonisht të numrit të votave. Mirë, po tani më është shumë vështirë të definohet se a është kjo rritje për shkak të influencimit të, do të thotë, lëvizjes vetëvendosje apo realisht për fushatës të cilën e kanë bërë vetë subjektet politike. Vitim Kryeziu, unë të falenderoj për këtë analizë, për gjitha këto informacione që na përcollën nga Shkupi, do të jemi edhe herë të tjera. Ditë mbarë dhe faleminderit. Ju faleminderit ju edhe një herë. Faleminderit.